Si je? Mirë ti? Shumë e mirë. Fole me Tonin apo fare? Qa tha? I understand now what game is playing. Çfarë tha Toni? Qa ke kuptu ti? I know. It's okay. Nothing, zemër. If I want, unë dua fol, unë fol. But I understand, understand. Jo, s'po të kuptoj. Tani s'po të kuptoj. Unë kuptoj. Aha. Qa tha Toni? Tha që jeni në rregull të dy tani? Ore, of course we are in rregull, unë nuk jam keq. Jo, ti me Tonin bashk, raporti. A jeni në rregull? You together, are you okay now? Tani? Po, tani po, sepse është nuk është stili yesterday, non fol stili arrogancë. Ma e mirë. Ma e mirë tani, po. I ka kalu pak edhe ati, bese tani. If you think I'm running after him or something, gabim. Gabim. Pa ai nuk e ka bërë që ti t'i vraposh mbrapa, ai thjesht është ndjeri mërzitur që ti ke kërcy me Labin atë natë edhe ka xhelozin. Kur ka xhelozi, njeriu ka mërzi. Edhe kur ka mërzi, rrin pak kështu. Labirint është edhe mirë. Është shumë mirë me mu. Po qa ke nuk jam your girlfriend. Po, ti e ke me drejt. Ama ti e vërtetove atë natë që ai pëlqen ty. Toni të pëlqen ty. E vërtetove, sepse ai xhelozoi. Kur një mashkull të xhelozon, të pëlqen. Se nuk do më xhelozoj mu Toni, ose Benitën, ose Sasën, ose Elionën. Okej. Ai të xhelozon ty se ty të pëlqen. Pse nuk xhelozon kur Benita, Sasa jo, është e kushtim, ose shembull Benita edhe Eliona kërcin me tjerë. Sepse nuk i pëlqen ato. Ty të pëlqen Toni. Edhe ajo është fakt, nuk ndryshon. Ai mund ketë shembull muhabete me mu, muhabete me Benitën, me Benitën me Elionën për shembull, se ato të dyja janë beqare këtu. Mund ketë muhabet me ato të dyja, pa ai s'ka xhelozi për ato të dyja. Ai me ty ka xhelozi, sepse ty të pëlqen. Një mashkull kur është xheloz, është xheloz për atë që e pëlqen. Dhe me thënë, ai me gojë ta thot që je shoqe, pa ai me zemër nuk të ka shoqe. Ai me zemër është diçka më shumë se shoqe. Se shoqe mund të më thot mu, shoqe i thot Benitës, shoqe i thot Elionës, shoqe i thot Sasës, Hygertës. Ty të thot, ama ty me zemër është tjetër. Ndërsa ne edhe me zemër na ka shoqe. Matematikë e thjeshtë. Edhe ti, mos kërce shumë tani me tjerët, se kuptove që ai të xhelozon. Me meshkujt e tjerë mos kërce më. Pa qa ke, I give him power. Yes. Jo, mër pur. He had power one day, look what happened. Tani. Jo, nuk i dhe ti fuqi. Ti thjesht bëra atë tënden edhe ti u dëshmua që ai xhelozon. Mirë mëngjes, jam Bia Khalifa. Po. Po. Stili im nuk është ah, Toni, qa ke, mër pur. Jo, e di që s'është. Unë kam minimum unë 100 se Toni outside here. Minimum. Floka, kaçurrele, alto. Po flasim për zemrën, për emocionin. Okej. Edhe me emocionin, na, ha, qa ke?